Franz Kafka, absurdi, alienimi dhe qëfar mund të mësojmë nga aventurës fatkeqet Gregor Zamzës të kë metamorfoza. Këto dhe tjera të kë episodi i Republika Show. Një më njëzë, Gregor Zamza u zgjua pasë ndrë dhe zbuloj vetën të transformuar në i kandërt për binqme. Ky nuk është thjesht zim i mit në botë, në qoftë se mbi natyrshmë ekziston, por po ashtu edhe fjalia hapse e metamorfozës të Franz Kafka, një libër i botuar në vitin 1915. Në gjermanisht, fjala kandër, si e përdorur nga Franz Kafka tek teksti origjinal, mund të përkthehet si jo tamam si kandër ose si insekt, që është konotacioni neutral i kandrës, por si një kafsh e cila nuk është e denjë për të sakrifikuar. Dhe ne e dim që në antikitet ke kapsh të mirat, cila zotat i pranojnë në qovë se i sakrifikon, për disa kultura janë lopët, për disa është dashi, për disa është bisoni, kurse kandrat, për shumë, janë të shëmtuara pas një lojë funksioni për njerëzit të prikshme nga njerë, dhe kësisoj janë të padenja për të sakrifikuar, i atëtharojnë zotat, letë themi, këtë kontekst duhet të shikojmë zgjimin e Gregor Zamzës atë mëngjes. Tani të analizojmë pak jetën e Gregor Zamzës që të kuptojmë se për qëfar bëhet fjalë në këti historie. Si fillim, Gregor Zamza punon në një firmë, është trektar shëtitës, shkon qytetë me qytetë ose fshatë më fshatë, dhe atje ju shkon në derë njerëzve dhe ju thotë doni të ablini këtë produkt dhe përpichet të ju mbushmëndja, nuk bën një jetë luksoze. Po ashtu ai ka marrë mbi shpatulla të gjithë financat e familjes, babai i ti tij ka qenë një biznesmen, le të themi, në të shkuarën, ka dështuar, ka falimentuar dhe ka shumë borgje firmës për të cilën tani punon Gregor Zamza për të larë borgjet e tjatit. A e uren punën që ka, e thotë që në fillim, gjithë rutinën në cilën i duhet të merret çdo ditë, por nuk ka çfarë bën sepse duhet të punoj që të sjelli ushqim në shtëpi, të bajnë shërbyesit të cilët punojnë atje, pastruesin, kuzhinierin e merat, sepse duan që të ruajnë këtë le të quajm hym borgjeze në cilën ishin rritur dhe po ashtu po ruan para mënjan, për të çuar motrën e vogël Gretën në konservator muzikës sepse ajo është kam shtypjen violiniste është e vogël mosh dhe ka talent dhe ai do që ta incentivoj akoma më shumë dhe gjatë festave të Krishtlindjeve dhe vitit të ri do tja ja tregoj këtë surprizë dhe imagjinojnë që do të kënaqen të gjithë. Pra Gregor Zamza ka plane për jetën dhe këtë duhet që ta kemi e, në mendje teksa flasim për çfarë ndodhi. Problemi i parë i Gregor Zamzës nis në orën 6 të mëngjesit kur ai zgjohet. Duhet zgjohej në fakt në 4 të gjysmë që të bëj gati për mpun, por nuk e ka dëgjuar Sile. Kur e shikon orën, bën atë të cilën do të bënim të gjithë ne, o të zgjoheshim vonë për në punë, panikon reket të ngrihet për fatkeqësisht ka fitur në Koriz dhe tani që është bër brumbull. Kjo është shumë me vështirë, siç mund të keni parë për shembull, një brumbull ose një breshk ose uh, diçka e cila ka një korat të tipër e kthyer në Koriz. Në këtë moment mamaja dhe babai trokasin derë dhe i thonë që bën kështu je von, uh, do të shkarkojnë nga puna, do të kritikojnë më radh. Po ashtu në këtë pjesë të parë. Vjen edhe një menaxher i zyrës të ti dhe i thotë që ë uh, mos i jesë murr çfarë ke të cilim doktorin e firmës dhe doktori i firmës ka një tendencë sipas Gregor Zamzës që nuk i jep zakonisht raport uh, punojësve, ju thotë që uh, Uh, hë se për tatë, uh, duhet të vishë në punë me radhë. Uh, në këtë moment, Gregor Zamza ngrihet, dhe ajo që pason është një nga tre daljet në salon të Gregor Samsës. Pra, kështu duhet ta kuptojmë këtë vepër, si të ndarë në tre pjesë, në tre dalje të ti nga dhoma klaustrofobike në cilën a i është i transformuar në i kandër, në salon, në botë në jashtëme, ati ku jetojnë edhe të tjerë. Përpichet që të hapë derën me ato këthetrat e ti, se s'ka më duar, dhe këtu dalojmë që si që dhe e ledzoni liber, dalojmë që a i ka ende e, zë, mund të thot ende fjal njërzore, edhe pse ato po transformohen në klitma kapshërore. Pra transformimi ti është ende në proces sipër. Në momentin që e hap derën, aty me të merrohen të gjithë. Dhe mund të imagjinoni skenën ku ky menaxheri, i punës të ti. Filon edhe vrapon poshtë për tikur nga kjo shtëpi, shumë i friksuar, i të meruar, sepse ka për një kandër të të mershme. Dhe Gregori që nuk e ka kuptuar e ndë gjëndin e ti të pandryshueshme të këthimit një kandër, Filojnë që të ndikë që t'i shpjegoj, jo po do vi në punë, jo po kjo gjëndje është e përkoshme, jam pak i smurë e më radhë. nuk e ka kuptuar e ndë që kjo gjëndje është e pak dhe që e shkuar e ti të shme uh, nuk është më pjesë e të tashmes dhe sarsmes. Në këtë pikë uh, babaj i Gregorit fillon edhe uh, e kërcenon dhe bën që ta, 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 ta shtyp me këmp dhe Gregori duke u zvaritur shkon në dhomën e ti, atje e mbyllin të dhe kjo është dalja e parë e ti në skenë. Tani, gjatë gjithë periudhës me disë daljes të parë dhe daljes të dytë që do e shpikojmë më tutje, motra ti është e vetëmja që e viziton në dhomë, të tjërët nuk duan të pranojnë këtë realitet të ri, që Gregori është birityrë, është këtyrë një e kandër, një i të cilën ata nuk e kuptojnë, dhe nuk është më në thonjë zë krye familjarja, i cili si uh, bukë në shpi, të ardhurat në shpi, Pra në i farsensi, tani ata ka një pesht më të madhe mbi shpatula, sepse duhet të këthejnë në punë, që të gjithë. Motra këthejt në urën lidhësa me disë familjes që jeton nga njërë atom, dhe Gregorit ishë ndëruar në kandëri cili jeton në domën tjetër. Ajo i shkon më njësë për më njësë që ti qoj ushim, dhe në fillim kë ushim konsiston në uh, ato që i pëlqenin Gregorit të hante, ose të pinte më parë, për shëmbu i qon një gotë qumështë, Gregori fillon që ta pi qumshtin, por nuk i pëlqen më. Pra, mund të shikojmë transformimin e ti qoftë nga zëri të cilin a i nuk e përdor do të më tani, mund të nëzirë vetëm klizma kapshërore, dhe qoftë edhe nga fakti që shiet që kishtë e më përpare, qoftë në ushim, qoftë në zjedje, nuk i ka më. Êshtë diçka totalisht tjetër nga që parishtë e më parë. Dhe më të rabëni eksperiment, i qonë shumë ushime, i çon atje, i çon edhe një copë djathi për shembull të mykur të prishur, të cilën një javë më parë Gregorias nuk do ta nuhaste dot aq e keqe. Dhe ai zbulon se kjo është gjëja që i pëlqen më shumë. Tani edhe e motra, e cila ka këtë ngrostin, ndaj të vllajt së ende edhe pse ai nuk është më Gregori i mparshëm, është diçka komplet tjetër. Edhe ajo përdor për shembull doreza ose një peshir ose diçka për të prekur pjatat ose uh, orendit të tila ka prekur në parë Gregori, sepse edhe ajo ka një loj pështjerosje nga kjo gjales, nga kjo krijes. Dhe ajo zbulon se Gregori ka qef që të lëviz në për uh, tavan, në për mure, i pëlqen kjo gjë, si një kandër. Dhe bisedon me mamane saj, që t'i heqin të gjitha orendit, që ai të ketë më shumë liri në këtë realitet të ri për të lëvizur në dhomën e tij. Dhe këtu kur e dëgjon këtë bisedë, Gregori ë mendon me vete po, më pëlqen kjo gjë, tani do të kem më shumë hapësirë për të lëvizur në dhomë, pra flet ana kapshërore ti ana e re e ti, le të Por nga ana tjetër mamaja thotë që një një argument tjetër shumë të mirë që ok, po po jo këto rëndicën nga do me ti, do të thot që ne kemi uh, hequr dorë, nga shpresa se Gregori mund të këthejt në një në cilë një shtë më parë. Dhe këtu Gregori me dhe thot, po, ka të drejtë që farë, se po mendoj kështu në mënyrë ka ishë kapshërore, unë duhet që të kem akoma shpresa se do të këthejmë, ashtu si që ishe, kështu që, i dua u rendit. Dhe e, motra refuzon këtë propozim të mamas, sepse ajo mendon se di se që farë do Gregori, dhe fillojnë një heqin të gjitha u rendit, deri në dhomë vetëm një, një poster, dhe temi një korniz në mur, ajo është pjese fundit njerëzorë, e cila i ka mbetur asaj dhome, pjesa e fundit e cila i identifikon Gregorin me të kaluarën, dhe ai shkon atje mbi këtë kornizë dhe rri atje. Pra, mos e hiqni, është mesazhi që do t'jap. Në këtë moment mamaja e cila nuk e kishte parë, kur që nga i momenti i dalës së parë Gregorin, ë kalon në histeri, në panik dhe i bën fikët Motra Meri Laqe, vrapon Meri Laqe, dhe Gregori del nga jo dhomë, vetëm e vetëm që të e, mos ju kryoj më dhimbje dhe të merë, dhe panikë. Pra, kjo është dalje dytë, në salon. Në atë moment, vjen babaj me uniform pune, pra këtu të regohet që babaj ka rimarë për e ti familjarës, sepse s'kishin të ardhurat tjera, kështu që edhe i ka filluar të punojë, dhe merë disa molë të vogla, dhe i gjuan Gregorin që të vrasë. Shumë nga mollët nuk e kapin Gregorin, por njëra e plegostrant. Dhe për se i ati të vrasë, mamaja e cila është këtyër në jetë të shmë, shkon dhe i lutet që mos e vri, mos e vri, ka ende diçka brënda fëmijës tim të kjo kryese shëmtuar. Dhe Gregori putet në dhomë, e mbyllin dhomën prapë, dhe kjo ishte dalje dytë. Tani kemi edhe një dalje të tretë të Gregorit. Babai i Gregorit ju zbulon pjesë tjetër familjes se ai nuk është tamam i falimentuar se disa nga asetet të cilat i kishte kur ishte biznesmen i ka ruajtur dhe nuk i ka thënë Gregorit për këtë. Pra e ka lënë Gregorin që të vazhdonte të, të punonte dhe si sillte të ardhurat dhe mirëqenie familjes pa i thënë se kishte disa para mjan, pra ata mund të jetojnë disa muaj pa punuar, për shembull. Por gjithsesi të gjithë kanë gjetur punë në familjen e Gregorit dhe problemi këtu është se në çdo moment të ditës, nga që Gregori është në shtëpi, të paktën dy persona rrinë në shtëpi dhe një tret shko në pun. Pasaj, i tretë shkon në punë. Pastaj kthehet ai i kënë një tjetër. Drekat dhe darkat e tyre janë bërë të heshtura dhe gjithmonë ka një peshë të jashtëzakonshme në shpirtin e tyre, që i bën të jenë të ngujuar praktikisht në atë shtëpi, në atë fatkesi që ata i quajnë fatkesi personale, që nuk ju ka ndodhur edhe komshive ose të tafrmve. Ata i quajnë si një malkim, për shumbo, që ju ka ndodhur vetëm atyre, për jetën të cilën kam bërë më parë. Këtë transformimin e Gregorit në këtë loj gjalesë monstruoze. Dhe fillojnë edhe marinë fillojnë dhe i japin më saktë domat e tyre me qera dhe kanë tre hipstera le të themi, të cilët e marrin me qera për disa ditë një nga domat e tyre. Një dark motra e Gregorit Greta është duke luajtur violinën në atë mënyrën e saj amatore dhe të gjithë këta bujtës i thonë, o sa bukur, hajde në salon që të luash dhe për ne që të të dishojnë. Shko në salon, fillon edhe luan, në atë mënyrën e saj, në fillim ata janë entuziasë për saj rashe, por nga në tjetër e shtëpis, pas derës, në dhomë në Gregorit, a fillon edhe ndjen ritmin e muzikës, në një mënyrë kapëshërore, në ndjen ritmin e muzikës. Dhe fillon edhe dilin nga thoma, që ta digjoj e më mirë. Në këtë moment të bujësit, e shikojnë Gregori në filim me një loj uh, kurioziteti, pas sa e shikojnë si një justifikim për mos paguar për ato dit në cilat kanë qënë në këtë shtëpi, të onë atyre që ne ma djetë do t'ju denoncojmë, sepse ju na kini uh, sjellë në një hapsir me bujtin e cila ka nga këto kandra të të mershme, është komplet të jo i gjenike. Kështu që edhe këtë radhë, pristja që u bë Gregorit ishte e keqe, të mershësisht e keqe. Dhe këtu Gregori kupton që do të ishte mirë që a i të, të vdiste të ngorte, sepse ashtu do të shliron të gjithë familjen. Pra, i duhet të hejshtor nga egoja e ti, dhe të shpëtoj familja. Dhe a i shkon në atë domën e ti, po këtë normalisht duhet e ta ledzoni, sepse unë po bëj një përshkrim shumë shumë të shkurëtër. Dhe a ti e vdes dhe është e pa qartë nëse vdes nga hisi o vetë, apo vdes nga plagët e mara më përparë. Dhe a ti familja që lirojët, marin një ditë pushim, e, janë më të lumë, më të gëzuar dhe kanë shpresa për të ardhna. Dhe këtu, përfundon kjo histori. Por, duhet ta ledzoni, nuk ju bëra si një spoileri, sepse djalli është në detajet, lesë temi. Dhe është shumë, shumë, shumë interesante se që mund të zbuloni, duke par historinë në këto tre plane, në tre daljet e, e, e Gregor Zamzës kështu të pak të ne kategorizoj unë, për ka shumë kategorizimet tjera të tira, cilat mund të bëhen këse historie tani ka dy koncepte në krimtarinë e Franz Kafka, mund nabërn, mund të cilat mund të na bëjnë, mund të na ndihmojnë të ta interpretojmë akoma mirë se çfarë ka dashur të thotë autori tek kjo vepër, tek metamorfoza. Dhe këto janë konceptet e absurdit, njeriu i absurd dhe koncepti i alienimit. Franz Kafka nuk ishte filozof, por ishte shkrimtar. Dhe Pra ndaj do të na duhet ndihma e një egzistencialisti tjetër si a i, dhe për të kuptuar që janë egzistencialistët, mund shikoni episodin për Sartre dhe pasaj për Camus, do të na duhet një ndim nga jashtë dhe cila na vjen edhe kësaj radhe nga Camus, i cili tek miti i Sizifit ka shpjeguar shumë mirë se që farë në kuptona i me absurdin në botë, që është absurdin në botë. Dhe këtë mund t'a imaginojmë në përmjetë mitit të Sizifit vetë. Sizifi është i dënuar nga Perëndit për çapkëndhëqet dhe sfidat që u ka bërë Perëndive, që të shtyj një gur shumë të madh çdo ditë drejt një uh, mali dhe kur arrin në fund të ditës në majt malit, a i gurë bje sërish poshtë, dhe a i duhet të ripërsëris këtë cikë në gjitje zbritje gjdo ditë. Dhe kur e mendon për shëmbull, i dënim duke ti të, të mershëm. Ka më thotë që nuk ka asë një problem për si zifin të kësa i është duke në gjitur këtë gurë gjatë ditës, sepse i ka një sfid, si që ka zhënjëri prej neshë, kur është për shëmbull në, në ditën e ti në orarin e punës dhe ka shumë gjëra për të bërë, ose ka në shkollë dhe tyra për të bërë, ka testime, ka për të lezuar, për të shkruar, ka matematike me rath, dhe gjatë ditës e haron eksistencën e ti dhe identifikohet në përmjet studimit, në përmjet punës. Harohet një moment dhe i dedikohet punës. Por në dark, si pas ka ka një moment kur guri ka rënë pra posht dhe si zifi, po zbret që ta marë sërisht. Dhe ky është momenti i krizës të eksistencialet të gjënjë riu. A momenti kur kem baruar një punë, kur kem baruar shkollë, kur ke mbaruar ato që po bëje, dhe ndihesh bosh, ndihesh me veten, ndihesh me mendimet e tua dhe e dim shumë mirë sepse më ndodh dhe mua dhe të gjithëve. Që në momentin që gjendemi vetëm me mendimet tona në kokë, fillojmë dhe mendojmë për gjëra të këshia, për domethënien e jetës, për boshllëkun e jetës. Çfarë kuptim ka e gjitha kjo? Çfarë kuptim kishte gjithë ajo punë që bëra sot? Mu duk kot. Unë i alienuar. Ky është alienimi. Dhe njësoj si, si zifi, ndo dhe dhe për ne, që shkojmë në punë gjo ditë ose në shkollë, baron punë ose shkolla, shpi, ha, shiko televizor, gjumë. Zdo në mjëgjes, punë ose shkollë, këthim në shpi, ha, gjumë. Kjo përsëritet në infinit, dhe resa në një moment për stef Në momentin që njeri u i bënë vetes pyetjen, Pse po e bëjt gjithë këtë? A i kupton absurdin e jetës, si pas ka myrë dhe si pas dhe të Franz Kapka. Te jetë një gjë edhe Gregor Zamza. A i bën një rutin mërzichme, qëto dite, një të gjë, punon për familjen, punon për një firm të cilën e uren një pun që e uren, nuk ka asë një loj lirie. Pra, si pas kamy, absurdi është ajo gjëndje e njeriut në momentin që realiteti ti përbalet me uh, një bot arbitrare të jashnë, për të shpjeguar më mirë. Le të marim si shëmbu një krye familjar në Shqipëri në shkurt të vitit 2020. A i ka bërë qëto gjë mirë për familjen e ti, punon shumë, ka marrë një kredi shumë të madhe që ta biznesin e ti, si bukën në shtëpi, të ardhurat në shtëpi, me sakripica, nuk ka asë një moment të lirë për vetën, nuk ja ka bërë asë njërë pyetjen vetës, pse po e bëjt të gjithën këtë, pse po vuaj ka i shumë, është ingarkuar me një punë, me një mision të mbaj familjen e ti, dhe kërë është një mision shumë i mirë. Kërë njeri mund të besoj ose mund të mos besoj të kënjë hyni, të këzotit, por fakt ngelet që ai sillet sikur Zoti ekziston, pse? Sepse ai përpiqet të bëjë mirë në jetë, përpiqet të bëjë gjithë zgjidhjet, zgjedhjet e duhura në jetë për të sjellë benefitin më të madh familjes së tij, sepse mendon që duke bër çdo gjë mirë, çdo gjë do t'i kthehet mirë. Duke bërë mirë për familjen, çdo gjë do të jetë mirë në jetë. Dhe në mars 2020 ndodh pandemia, çdo gjë mbyllet. Biznesi i ti falimenton, familja e tij buan dhe ai bjen depresion. Pse bjen depresion? Kjo është pyetja. Se humbi punën, se s'kam të ardhurë. Kjo mund të jetë një përgjigje. Por ka edhe një përgjigje akoma më shpirtërore se kaq. Përballja e ti me mes pritshmërive që ai kishte, pra që po bëj mirë në botë, kështu që do më mirë gjithë shka, investim që po bëj është i mirë në vetë vete dhe arbitraritetit botës të jashme. Bota e jashme nuk pyet në qofë se ke bërë mirë, se nuk ke bërë mirë, në qofë se Zotin nuk e Dhe kam ju këtu thotë që unë nuk e di në qofë se Zotin e gziston apo jo, por unë di që a i është i heshtur. Dhe në momentin që Zotin është i heshtur, nuk ta këthen për mirë të ratë investim që ke bërë një jetë, për veten dhe familjen. Por një pjesë nga realiteti kaotik nga e jashtmja, jashtë, jashtë dyerve të familjes tënde, të vjen dhe të shkatron gjithë atë strukturën dhe rendin që ke krijuar në jetë, ti futesh në një, një gjendje shoku, në një gjendje uh, krize ekzistenciale. Tua, okay, un kam bërë çdo gjë mirë në jetë, dhe tani po më vjen kjo gjë nga hiçi që më shkatron. Dhe kjo mund të përkthehet për, për shembull edhe nëse ti ke një familje shumë të fortë dhe një moment ndodh një tragjedi, larg qoftë, dikush vdes ose smuret në familjen tënde. Ke raste për shembull kur ke familje shumë të lumtura që kanë krijuar rëndin natyrë të vogël dhe të ngrohtë në gjirin familial. Dhe një moment saktuar, do të një aksident në makinë dhe e, fëmija, 18-17 vjeqë, në lullet të moshës, vdes. Dhe në atë familje, gjëma, eksistenciale, vazhdojnë edhe pasi, ata janë rehabilituar pak, se nuk mund të rehabilitohen për të rjetën të ma. Gjëma, eksiston nga kontrasti, mi disë një familje ose një personi i cili ka bërë mirë në jetë, ka bërë gjoj gjësi duhet, ka kryuar atë sigurinë e ti, dhe në një moment e gjitha i davaritet dhe i shkërmoqet, nga balët e erëta të botës tjashme dhe kaosit. Kjo përbalje, me disë priqëmëribe të njëriut dhe kërkimit e ti për do me thënje, dhe botës tjashme e cila është arbitrare, dhe të shojnë që mund të ndodhë, një tërmet, për shumë, mund të ndodhë. Përplasja plasja këtyre dyave, kryon absurdin. Një shëmbu tjetër, ka të bëj me stresin post-traumatik që rjetojnë ushtarët pas luftës. Gjatë luftës, ata kanë qënë atje në shesh në kushbetej, kanë vrarë, kanë parë miqë të tyre të vrarë, kanë parë armikun të vrarë, dhe në atë pushbet e zoti nuk ekziston ose është i heshtur. Dhe kur kthehen në shtëpi, gjithë ajo siguria që kishin në vetvete, gjithë tuska e domethënies, e familjes tyre, e një rendi perfekt të gjërave, e një bote që bën sens, që ka një domethënie, në një botë në cilën në qoftë se ti bën disa gjëra të caktuara mirë, do të kthehet për mirë. Gjithë ky rend ju shkërmoqet sepse kanë par ligsdin në bot. Kështu që ata kanë krizë ekzistenciale, që është edhe stresi posttraumatic. Për të marrë një shembull nga Shaw, le të themi që kemi dy veta, një që e një Shaw dhe një person tjetër që nuk e një, dhe ulem përballë. Dhe në vend që ti mësoj rregullat të Shaw, ky personi që e një i thot tjetrit, "Ok, hajde luajmë" lëvizi pari. Dhe tjetri blokohet sepse nuk di rregullat e kësaj loje. Nuk di se si të lëviz. Është i kufizuar dhe i bllokuar. Në qoftë se do i din të dinte rregulla, si lëviz kali, si lëviz mbretëresha, oficeri, ushtari, ai do të kishte pafund lëvizjesh që mund të bënte, pastaj në mënyrë të logjikshme, pse sepse po operon brenda një uh, strukture e cila ka një rend dhe ka një rregull. Në momentin që njeriu përballet me absurdin e kaotik të botës të jashtme, në momentin që njeriu përballet me realitetin që një tërmet mund të ndodhë dhe të të shkërmoj gjithë shtëpinë dhe nuk e ka asnjë rifaj, sepse nuk ta bëri njëri këtë gjë. Është ta bëri natyra, komplet arbitrare. Në atë moment gjithë rregullat e lojës shkërmoqen dhe pusha e shaut është e paqartë se çfarë rendi ka. Nuk ti më se si kali, nuk ti më se Silvis lëviz mbretresha, oficeri apo torja. Në atë moment blokohesh dhe nga pafunësia e mundësive që do të kishe brënda strukturës me regullë, tashmë nuk kësë një. Kjo plogështi dhe kjo antë dhe kjo frik e cila rezulton nga shkërmoja e këtyre strukturave është procesi i alienimit. Në momentin që njëri u alienohet, ai është diçka tjetër. Është i transformuar. Nuk është më si më parë dhe nuk ka më projektet që kishte më parë dhe kjo e bën që të tkurret në vetvete në dhomën e tij klaustrofobike, njësoj si Gregor Samsa. Gregor Samsa për shembull ishte i alienuar së pari nga trupi ti, që është gjëja më e tmerrshme, ai nuk mund të priste më, nuk kishte më vetëm klith më kapshe, nuk kishte më duart, këmbët, pra aftësitë motore, motorike të tij, nuk kishte më si shpjegoj në një moment si ju ta lexoni libër, ai humbi edhe sensin e kohës, Pra muajt dhe vitet për të kalonin si kërtishin minuta se minutat si kërtishin muajt dhe vitet dhe kjo në parim është përmbytja e botës së banuar, botës me rend kështjelës tënde me ujrat e zezat kaosit në atë moment nuk kam as kohë dhe as sapsir dhe njerë ju është i transformuar metaforikisht të paktën një kandër dhe është ky kuptim, kjo simbolik e cila e bën veprën dhe metamorfozën specifikisht të Franz Kafka's kaq relevante, sepse na tregon më parë se kaosi, bota e panjohur, jashtë bota arbitrare është gjithnjë atje pran, gati për të futur si ky ujë i zi në përmure të kështilës për të rënuar ato. Si pas uh, ka dhe sigurisht uh, në veprën letrare të kafka, kemi të njëtë një, një po të të në mënyrë letrare dhe duhet të shikojmë ka my si uh, interpretuar si filozofik i kapkës, ma dje dhe të këlibri uh, miti si zifit, një nga eset, nga anekset, mere specifikisht me veprën e Kafkës dhe me metamorfozën. Ë sipas Camus tek ky libër tek miti si zifrit, ju i Sizifit, ë njeriu i përballur me heshtjen e Zotit dhe me një jetë e cila për të më parë ka qenë e mbushur me domethënie por i ka ndodhur diçka e tipit realiteti është futur në botën e tij të sigurisë të tipit pandemia ose tërmeci, i përbalur me absurdin e jetës me arbitraritetin e një bote ku zoti hesht, njëri ju mund të bëjtë tre gjëra. E para, që ka mjë këtë e refuzon si opcion, me ndonë që është opcioni mi keq, mi të mërshëm, të cilin mund të bëjtë njëri ju, i futur në këtë loj depresioni existencial, është vetvrasja, vetvrasja fizike, për ka mjë dhe sigurisht edhe për kafkën. Kjo është një hargjim koj pa par, sepse nuk e zhith problemin e përbalis me absurdin jetë. Nuk përbalis duke bërë betë Nuk thisht ja le di kujtë titër atë problema di le problemet e tua të tjerve. Ja u shton njerëzve absurdi që kanë jetë, sepse tani duhet të meren edhe me një faktor përveç fatkesis që i ka zënë, kanë edhe një fatkeqësi tjetër, e cila është ë, vetë shkatrimi yt fizik. Sidhja e dytë sipas Kamy është vetvrasja filozofike. Dhe çfarë nuk kupton me këtë? Në momentin që përballen me absurdin e jetës njerëzit, ata vendosin që, ok, ky është vullneti i Zotit, për shembull, dhe duhet ta pranojmë këtë vullnet i Zotit, ose fillojnë besojnë tek uh, shteti, thonë shteti do na e zgjidh këtë gjë ose utopia marksizëm leninizmi i cili ne duam të sillim ne do të na e zgjidh gjitha këto tragjedi të jetës do të na zgjidh këtë marrëdhënie midis botës sonë të sigurt edhe asaj botës jashtë natyrës kaosit ne do të jemi më të sigurt ne do të kemi një rrog minimale ne do të kemi të ardhurë ne do të kemi këtë ne do të kemi atë të besuarit në këshu në struktura për te individit dhe vuajti si, së ti individuale, për uh, kamy ishte vetvrasje filozofike, po aqë e rezikshme dhe po aqë e dëmshme sa vrasja fi, uh, fizike. Për të është një argjim kohë dhe kjo dhe është një hipokrizie madhe të cilën njerëzit e ja bëjnë vetës, një një shtre madhe. Për mua, unë nuk jam shumë dakord me këtë pjesë, sepse sigurisht besoj të kë një hyni në bine dhe kam yë për mua do thoshtë që unë po bëjt vetë filozofike, praktikisht. Opcionit tret, i cili është opcionit të cilin për qapon kam dhe për qapon tërsi këta existencialistët që e shikojnë botën si absurdet, tipit Franz Kafka, është të përqafosh absurdin e jetës dhe të jetosh pavarësisht këti absurdi le të marrim shembullin e pandemisë këtu. Në momentin që janë mbyllur shkollat, nuk kemë rrethin shoqëror me shumë mundësi uh, do të studiosh nga shtëpia për një kohë të gjatë. Uh, nuk kemë atë kontaktin fizik me njerëzit, rutina jote është e shkatruar. Ose në rastin prapë të pandemisë të një njeriu i cili ka humbur biznesin e tij, të ardhurat e tij, mbase edhe shtëpinë e tij zgjidhja sipas Kamy është që ta pranoj që bota është absurde, ta pranosh që bota është absurde, diçka e keqe mund të të ndodhë, është akoma më e keqe se kjo që të ndodhë, dhe prapë duhet të jesh i përgatitur për të. Dhe kur je i përgatitur, e ke akoma më të lehtë që të përballosh botën. Kur u ndan këto në ran, do të thoshte. Me fjalë të tjera kam. Y. Për të ilustruar këtë, a i e mbyllë për shëmbu këtë mitin e Sizifit, e mbyllë me fjallët të kësa imaginojmë Sizifin duke në gjitur që të më njësë atë gurin, në majtë malit, të cili, i cili do të rëzohet sigurisht në fund ditës, duhet të imaginojmë Sizifin duke buzqeshur, sepse ka marë përgjësin më të lartë në e, malin më të rëpir pavarësisht se e di që në pun të ditës a i kur do të pjerë sërisht ose pavarësisht në botën tonë se e dim që një ditë do të vtesin sërisht një riu që lirohet pas kamyn dhe egzistencializme në momentin që a i merë përgjësit më të më dha në bishpatullat e ti duke ditur fort mirë se pavarësisht për pikeve tim të mëdha, një fatkesi mund të ndodhë nga botë e jashme dhe fatkesia me madhe do të ndodhë një ditë që është vdekja. Pavarësisht këtyre, duhet marrë në bishpatula rëndesa me madhe, duhet buzë qeshur edhe duhet që t'i themi vetës, ok, uh, nuk kam as një loj kontroli bi këtë botë jashme, si që do të toshin stoikët dhe do të flasin shumë për stoikët, nuk kam asnjë lloj kontrolli tek bota e jashtme. Ajo që kam kontrollin bi është mënyra se si reagoj mbi buajtjen që më ka rënë përpjes. Dhe si është reagimi më i mirë është duke marr përgjegjësitë më të mëdha në rrugën më të rëpirte dhe gjarpruese. Kryqin më të madh mbi shpatulla ose gurin më të madh mbi shpatulla në rrugën më gjarpruese. Nga koncepti i alienimit dhe i absurdit dhe nga metamorfoze e Franz Kafka's mund të nxjerrim edhe disa uh, mësime në raport me uh, reagimin ton gjat pandemisë. Tani më shumë se në 2020-ën duhet të përballemi me faktin që bota e jashtme është uh, absurde dhe në çdo moment saktuar mund të ndodhë diçka e cila na i shkërmoj që gjitha të projekte që kemi përjitën dhe kjo është e të mërshme nga njëra anë. Nga anë atitër është qliruese në qofë se vendosim që do t'i putemi punës, do t'i putemi koke këmpë atyre projekteve të cilat po bëjmë në këtë moment, të përveshim mëngët edhe gjdo ditë të angrem gurin e rënd të përgjësis bi atë malë të rëpirë me bindjen e plot, se një dita i gur do të pjerë sërishtë dhë dhe do të duhet a dhë gjitim sërishtë deri në fundin e jetës tonë, dhe të sigurohemi që të kësa në gjitim këtë gur, gjithmonë të duke busë qeshë. Tu përfundon dhe kjo episodi Republika Show, në qopë se ajo për cilën folëm ju përqeju, bëni like, share, subscribe, do të më dimonit shumë në qopë se është përndani me mishtuaj, ose me ata cilë të cilët ka nevoj të adigjojnë këtë gjë, ose me ata të cilët duan të nisin të ledzojnë në dishka të re, dhe duke ju falenderuar nga zemra, edhe për mështetjen shumë të madhe që kini dhe këto javë të para këtë Republika Show, Și emi i-a văzut